Me një herë pas marveshjes, kërë ministri i Kosovës Albin Kurti tha se në Bruxelles u ra dakord për targat automjeteve dhe tani fillon epoka kur Serbia nisë mësohet me reciprocitetin. Me që targave të Republikës e Kosovës në Serbi do t'ju mbulohet simboli shtetëror, të gjitha targave të Serbis pa dëllim do t'ju mbulohet po ashtu simboli tyre në teritorin e shtetit tonë. Edhe presidenti serbe ka konsideruar fitore për Serbinë në nënshkrimin e marveshjes në Bruxelles, duke sqaruar popullin e tij se etiketat ngjitse nuk do të jenë me pagesë. Ne jemi ata që e propozuam vendosjen e afisheve për ta. Ata nuk mund të vendosin targa të përkohshme, por do të vendosin një afishe në stemën serbe dhe kjo nuk ka kosto. Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian kanë mirëpritur shtensionimin e situatës në veri të Kosovës. Presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen shkruan se ky është një zhvillim shumë pozitiv pas takimeve të saj me kryeministrin Albin Kurti dhe presidentin Aleksandar Vučić gjatë turit të saj në Ballkan. I ngarkuari me punë ambasadën amerikane në Prishtinë Nicholas Jacob tha se arritja e kësaj marrëveshje dëshmon se riangazhimi në dialog sjell përfitime për qytetarët e Kosovës dhe Serbisë. Po ashtu, shefi i diplomacisë së Bashkimit Evropian Josep Borrell tha se pas kësaj marrëveshjeje Kosova dhe Serbia duhet të rikthehen dialogut për normalizimin e raporteve. Ministria e jashtme Ulta Gjaçka shkruan se vazhdimi i dialogut është e vetmja mënyrë për të vazhduar bashkëpunimin.